Dje, natyrisht në një konferencë për shtyp, kryeministri ndërtyrë tha se janë da kacmjete e tjera, po ato janë para pa për Kosovën mirë, po qoftë se Kosova nuk i konstituon institucionet e veta, do t'i humbë ashtu si kanë humbë deri tash me 10 miliona euro dhe dollar. Prandaj, e besoj se duhet me pas një arsye, në qoftë se kryeministri insiston prap gjitha institucionet që t'i kap natyrisht edhe për kundër gatishmërisë së dy partive politike që të negociojnë, mund ta rrezikojnë seriozisht Kosovën. Kryeministri është mirë për me nëshue për sidomos në çështjen e presidentit, dhe kjo kishte me qenë krejtësisht e arsyeshme. I ka fitu zgjedhjet, udhëhec me shtetin, udhëhec me qeverinë, sipas rregullimit ton kushtetues i takon edhe detyra kryeparlamentarit, mirë po kishte me qenë çështje krejtësisht dekorative, demokratike dhe autoritative në kuptimin nacional, në qoftë se ja shtren dorën e bashkëpunimit një partie me cilën do t'i krijon numrat dhe konstituon kryesisht tani themelorja është presidenti. Prej sot, profesor, për ta rikujtuar, ndoshta është mirë që fillon edhe afati për presidentin apo presidentën? Jo, prej sotit fillon afati për konstituimin e parlamentit Kosovës, ndërsa për presidentit fillon nga momenti kur paraqiten kandidaturat. Shikoni, sot fillon afati për konstituimin e parlamentit e cili zgjat 30 ditë. Dhe pas konstituimit parlamentit, natyrisht parlamenti atëherë ka legitimitet me fillu procedurën për zgjedhjen e presidentit, mirë, po kjo as pak nuk e pengon